Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Sofia kritikon qëndrimin e mbajtur nga zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ministri i Financave i Bullgarisë i ka kujtuar Unionit se diskriminimi nuk po ndodh nga pala bullgare. E vërteta është që ka probleme dhe ngjecje në raportin ton me Maqedoninë e Veriut. Jan disa çështje që nuk mund t'i kalojmë sikur nuk janë asgjë, por duhen diskutuar dhe qartësuar, tha Sen Vasilev. Ai nënvizoi se përderisa kushtet e Bullgarisë nuk pranohen të shurtohen në kornizë negociuese dhe nuk tregohet mirëkuptim, edhe vetoja bulgare ndaj Maqedonisë së Veriut nuk do të hiqet pasi nuk ndryshojnë qëndrimet bulgare. Opozita maqedonase akuzon pushtetin LSDM-BDI për shpërnguljen masive të qytetarëve jashtë vendit, publikimin e dhënave për popullsinë rezidente dhe jo rezidente në vend. Nga enti shtetëror për statistikë është kthyer sërish në qendër të vëmendjes nga Partia Opozitare Maqedonase VMRO-DPMNE. Vetëm për një vit, krimi i LSDM-s dhe BDI-s shpërnguli më shumë se 130.000 njerëz, thuat në njoftim. Opozita maqedonase thot se politika e pushtetit nuk ka zvogëluar papunësi në vend, por u ka mundësuar njerëzve që të largohen nga Maqedonia pasi nuk ka kushte të mjaftueshme për të jetuar siç duhet. Zgjerohet bashkëpunimi ndërmjet Tiranës dhe Strugës. Teknologjia, mjedisi, turizmi dhe kultura janë nga fushat me të cilat kryetarët e dy njësive vendore kanë treguar interes për të bashkëpunuar. Për këtë çështje kryetari i Bashkisë Tiranës nënshkroi një marrëveshje bashkëpunimi me kryetarin e komunës së Strugës Ramiz Merko. Kjo nuk është çështje peshe, popullsie ose ekonomie, kjo është çështje aftësie për të ndryshuar realitetin urban. Edhe ajo që ka ndodhur në Strugë është absolutisht një mrekulli. Është kthyer tamam në një bizhu, në një xhevahir të menaxhimit, edhe pëlqen mirë që jo vetëm janë shuar të gjitha ato ndarje të skaluarës, ndarje etnike, ndarje fetare. Përkundrazi, sot është simboli bashkëpunimit, simboli harmonisë, simboli tolerancës dhe simboli bukurisë. Erion Velia i shpreh vullnetin e Tiranës për të çuar përpara këtë nisma. Të mundohemi maksimalisht të inkurajojmë lëvizjet këtej ndaj kufirit, se këto janë këto fijet. Vërtet na duhen urat mbi drin, por më shumë na duhet urat nga zemra në zemër, që njerëzit i bëjnë më mirë se ndoshta dhe kryetarët. Ndërsa kryetari i komunës së Strugës vlerësoi Tiranën si shembull që duhet ndjekur dhe nga njësitë e tjera vendore në rajon. Fakt se po bëjmë edhe një qytet mjaft atraktiv turistik, edhe pse mund që shumica vim e kërkojmë deti, por edhe liçeni është gjë e bukur, dhe si qytet bus një liçeni edhe ndërku afër kufirit, me të vërtetë është për të vizituar. Ishte Ramiz Merko. Rajoni. Tensionet e shkaktuara nga veteranët e ish ushtrisë lirimtare të Kosovës kanë vijuar me reagime dhe nga radhët e deputetëve të partive politike. Shefja e grupit parlamentar televizijës Vet Vendosi kërkoi që zgjidhja të vijë përmes dialogut dhe jo dhunës. Ne jemi njerëz dhe me dialog do të arrim të zgjidhja. Kemi një deformim në listat e veteranëve, e cila është konsideruar që duhet të trajtohet me seriozitet, dhe gjithë veteranët e meritojnë trajtimin shumë më dinjitos nga çfarë kanë pasur deri tani, tha ajo. Sipas Mimoza Kosari Liles, e drejta për të protestuar është e drejtë demokratike dhe legjitime, por secili veteran që ka luftuar dhe përpiqet për vendin e vet nuk e dëmton vendin e as ndërtesën e kuvendit e as t'i shkaktoj dëm dikujt tjetër. Sipas Mimoza Kusarit, protesta e veteranëve është për çështje të mbartura ndër vite. Partia Demokratike e Kosovës rendi të raditet për krah protestave të veteranëve të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës. Për deputetin Reshat Qalaj, paga minimale prej 250 eurosh e prezantuar nga shumica parlamentare nuk i mbulon as nevojat më bazike të qytetarëve të vendit, dhe si e tillë është e papranueshme. Sipas deputetit Qalaj, padrejtisht veteranët nuk janë përfshirë në këtë projekt ligj. Propozimi i PDK-s është që paga minimale të jetë të paktën 350 euro. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7. Zëri pozitiv i qytetit.